shku si thu ti edhe une? 5 herë e ka flliq më shumë se ta kish rraj me mënyrë dur me atë motorshim. Mirë. O bandit, tani e kuptove, e ka për thelbe muhabeti se unë s'kam faj se do të me, për zotin e madh mos më u bë video, dalin e thonë e kena rrej Harunin. E beson ti? Ore, jeku, unë s'm ka thënë se ke bon keq o vllau. Po ti e kam thut, ti me kam ul për desa e kam thut, ti e ka Po bo filma. Do të kesh diçka parasysh, o bandit. Haruni i marr, se duket ty i marr, pasha zotin jam i hap para tonëve. Ndash me zgjuarsi, ndash me rreth, ndash me Po, po, duket ty, o kush, E unë e di edhe se çka ke me m'akuzu ti nesër, prandaj veproj si duhet me vepru. Jo, kush, se më kanë çka keq meshën ti je kryeministër, nuk je këtu me ne. Jo, i shok, shok, ngjoj sekond. Guri vet ron peshon vend vet. Unë jam i lumtur me çka kam, e si jam. Nuk du të jem kryeministër, jam mirë si kur jam. Kryeministër do isha shumë e nang, edhe familja, vajza s'do kishin kohë me nejt me mu. Shok, jam i lumtur unë, i mençëm. Mençëria më ka arrit limit vlla. Një familje si Drita, fytyrën e bardh, as s'kam shaka, kur as më degeneru, as më ul me bllokon shisha, as sen. Jam O, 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 o vlla, ti më tha mua bardh o bandit për zotin e madh. O ti e ke bën pse të kanë shajt, e ke bën për famë, unë nuk e di. A, për famë. Po ne çka dush ti shok? Ti e bën për çka dush. Mirë, si duket ty si diçka ty. Si duket ty se unë si bëj filma dhe më duket si ti kur e bë. Si edhe për famë. Ti e bën se kishe të kanë shajt, po edhe për famë. Gjo, unë i kam rrejtë tonë. Edhe në jetën time përveç se ditë që janë rre, ose edhe një ditë më apa nuk më kanë gjumë të fol për ta. Ju jeni të fol për të shame, e shava, e pa sa mirë e shava, 6 muaj rresht. Folni ju për fon, unë e kam rre robin edhe s'ma kanë gjumë kur zonë e bëjë të përmend ikshën. O kush, okej, okej. I ka rrahë një tamon, edhe unë kam ta vënë dorën sigur. Unë po më bandit. I ka rrahë një gangster. Po me norma. Pasha familjen që ku je, kam ta vënë dorën e kam t'i dhënë 5000 euro rrahë djalë gangster. Kush? Unë jam djali më ora fshirë si ka Shqipëria, mos i kam dhënë 5000 euro. Dele rrahë njerëz si ka sajder. Prit tani. Kur në jetë s'kam për të ra gangstera. Edhe më e më çfarë një veta që don, që unë ty s'ti jap 5000 pound, ty, në kesh në dorë, haron me thonë që janë tuat, unë jam djali më kurve më Shqipërisë më për mena. Dele rrahë njërin gangster, okay. Se nuk A je gati për përgjigjen vëlla? A je gati për përgjigjen? Kur në jetë, më dhash 1 miliard euro, unë s'kam për të mujt me ra një gangster, sepse unë rrahi veç pedera si shajnë familjet. A ke pa gangster si sha familjet ti? Po, rë, shajnë sa të kush, kom pa gangstera si shajnë gangster si shaka familje. Në unë e motë kom pa gangstera si shajnë, edhe thonë hajde ku je, janë ata, e takim, e të erdha, janë ata gangstera që rrinë me ty, pra, se gangstera që njohim na nuk shajnë familje, vëlla. Me nërë familje dhe të nojnë gjobë në telefon, keme pagu që kesh lek këto në arën. Jo, po më shok me sha familje, tham. Shajnë telefon. Jo, jo, pra, je marrë me ata, se nuk si një për zotin, unë se pa. Me tra shifti Filipin në telefon, jo të share, po çfarë do Filipin në telefon me tra Filipin? Po çfarë më se sha Filipi se shan. Ta, po të grimër të jep 24 orë audiencë me ardhë bish. Po mos përmend më emra më shak këto, po çfarë të fol me lidhje. Po çfarë ti marrën për gango ta më të thonë. Me çame, më se shajnë gangsterat për mu për zotin. Jo të sha, po çfarë bën? Shajti të mdoshën midis Shajti të mdoshën midis parlamentit i tha tash i racën. Po çfarë du? Midis tanë Shqipërisë. Burr po duket? Psa, nuk kanë gangster të mdoshi, jo? Qa duket të mdoshi? Kokë mafioz, normal, midis parlamentit, para tonë Shqipërisë, qi racën i tha. Do më thonë, ka gangstera si të shajnë. Nuk ka vetëm legena si të shajnë. Jo, krejt legena shajnë, krejt pedera. No kusho? Pse ja u ke dhënë mundësinë me shajt? Okej, se tu desh të jem dakord. Ma jep ti mua me pse ja u ke dhënë mundësinë me shajt legena? Hm? Nëse ti je burr karder, pse ja u jep mundësinë motërshirave, të paftyrëve, legenave me të shajt? Unë në shëti me më sha për shembull, tash ato netën më sha. Po, mos ma, pse ma jep mundësinë mua zon me të shajt unë ty? Unë jam legen. Je në live. Pse ma jep ti mundësinë me të shajt? Para si ti parë, më duket. Na jena më të këqij se ata bro. Ne e kërkojmë vetë me na shajnë, se përderisa unë fus kepën në live. Jo, se pasha zotin, unë s'ja bëj hyzmetin. Jo, në qoftë se unë e fus kepën në live shëdu, ose tjetrin, e fus live më sha, jam ka kërkoj vetë, se jam ka jap legenit mundësi. Po, zotin ma ty, po, mos më ka ndodh dy herë kurr, me fut njëjtën një, më sha. Kur? Po ku të shaj ti Rasim jo kusho? Pasha zotin e madh veç kur ram shanis. Pa atë shajtin live, live me të tonë Jo, jo, në veti, jo, live vet. Po më rëthëm pa memën më rërën, e ke memën të mërkusho në live. Po, ta kësha zemën o mashtrus. Ja, ja, pret tani këto. E jo, dyta. Po pra, dytën më ka thëmë, shajtën jo kom pa unë. Pa e më ka shanë live vet. Dytën Okej. okay. sha, fut, e futi, ishim unë e ti, e futi ti. Në përmes te e hini, më futi të shamën. E pagovi direkt, po bo 3 ditë. Bandit. Po okej, pa ja dha mundësi me shaj në live. Po jo më e futë ti, preve mbes ti, bajt Blertoni e futi. jo. Rasimin une. Rasimin une. Po, zot, ish, e mora shembull ti se s'do me përdor emra. Ishim tre veta, e futi një nga këta tre. Understand? Të kam futur ne. O ti shqiptare ka fut Blerton Sadria, dhe me ditë troq. O nuk më hale eshe për ato me të rinë E, mu. pa, të sa e del gabim më ban diçka, thu diçka. Gjo, gjo, ti më the mu për, unë im ka i kërkoj adresën Gucit për lojë. Testom, shot ma shon adresën edhe shiva në lojë ose në lojë. Po nuk bën të muhabete live, mirë o kusha, okej. Të ma shon adresën live ai mua, të më thonë, unë e pra me pas probleme mu, pa shakryt e shasaj në unë. Unë se Veta vetë që e djali ashtu, por po ka vepron si e fiksi kur duhet, se për këtë familje si patrim nuk je, se unë, jo, s'ke ka deli patrim ti, për i ka vjeti deri si hongët, me keshi ton mërturit me kendi patrim s'mund t'jesh. Po në gjë këtu. Tani jo prej ardhen e je djalë me Mua, ke- unë e por je mërzit ka në orën, vepruar unë e në mënyrën mërzit në qoftë se komunikimit. mund. Gjë, je të vepru për menimin.